Jemi rikthyer në Jonida sRoom, atje ku ndjehet atmosfera e festave. Dhe kur të shkon mendja tek festat, padyshim që ka vetëm një emër, Geraldina Spoza, që me stilin e saj unik është gjithmonë I pangatrueshëm. Falenderoj Geraldina Spozën që ma ka zbukuruar kaq shumë dhomën time dhe ju ndërtoni vetëm ëndra. Ju kam marrë malli për rubrikën Stili një javë. Tani do të vijë një mikesh e imja mjaft e dashur. Ajo quhet Odeta Banushaj. Në fakt në Instagram të gjithë e njohim si Odeçi. Le ta ndjekim dhe pse jo, mund të marrim ndonjë ide meqense jemi në periudhë festash. Përshëndetje, unë jam Odeta, ose ndryshe për ju që më njihni si Odeçi, dhe sot do xhirojmë për Jonida sRoom disa ide dhe sugjerime veshjesh nga hëna në të diel, dhe sugjerimet e mia janë këto. Ky është sugjerimi I parë për ditën e hënë. E hëna, ashtu si për gjithë, vjen vrullshëm, vjen me shumë punë, shumë takime, shooting, kështu që për mua primare është që t'jem komode dhe t'jem sa më rehat për gjatë ditës, dhe zgjedhja e një veshje jeans është gjithmonë e sigur, do të thoja unë. Një palë jeanse të firmës Gucci, e kombinuar prap me një bluzë të firmës Gucci, dhe gjaketa jeans është e Balenciagës, një gjaket që unë e quaj timeless, është një good investment, një investim shumë I mirë, sepse nuk I ikën asnjëherë kohës dhe kombinojnë me çdo gjë. E kam kombinuar me një palë atlete të tjera të bardha, që janë atlete mendoj që shkojnë me çdo lloj gjëje, detajet e perlave dhe thumbave japin pak më shumë agresivitet për ju që doni të guxoni shpeshherë me lukun. Kështu që ky është luku im final dhe syze e diellit që nuk dal kurrë nga shtëpia pa to. Tani shkojmë tek e Marta. Ky është sugjerimi im numër 2. Kam zgjedhur një jumpsuit, një palë kombinoshe, në ngjyrë bezh, një ngjyrë lehtësisht e kombinueshme. Unë kam kombinuar me një palë shapka kitten heel dhe këto me tak besatare që e bëjnë akoma dhe më komod lukun, por shumë elegant. Nëse doni që të jeni akoma dhe më komode, lehtësisht mund të zgjidhni ta vishni me një palë atlete ose me një palë sandale të sheshta. Dhe kështu duket. Çanta ime është përsëri nga Gucci, që sa çantë është edhe aksesor dhe I shton atë grimcën e ngjyrave që I duhet një luku të thjeshtë edhe vjeshtor. Nëse doni që ta vishni edhe për sezonin e dimrit, mjafton të shtoni edhe një xhaketë tjetër për sipër dhe do të dukeni kaq bukur. Si ju duket? Ky është sugjerimi im për ditën e mërkurë, një fustan shumë Kate Middleton inspired, do të thoja, që është ideal për një drek ose për një darkë, por edhe për ambientin e punës, nëse keni një punë në zyre që ju kërkon që t'jeni pak sa serioze. Ndoshta dekolteja nuk do t'ishte shumë për para dite, por unë do t'ju sugjeroja që ndoshta mund t'a mbuloni atë, ndoshta me ndonjë aksesor ose me ndonjë kanatiere. Unë e kam kombinuar me një palë këpucë të kuqe Gucci me detajin e tyre klasik të brandit edhe me një çantë të zezë Fendi dhe jam good to go. Asta rova, nëse ju del një dark e papritur, ju mjafton vetëm paltoja juaj për ta hedhur për sipër dhe jeni gati për darkun tuaj. Unë po shkoj tek Indija. Edhe intja për mua vazhdon të jetë një nga ato ditët që zgjedh komoditetin fillimisht dhe pastaj të dukurit bukur, duke qenë se kemi fundjavën përpara, unë sot kam zgjedhur që të kombinoj tutat me logon Gucci, një pullover po prap nga I njëjti brand dhe atletet. Nuk e di sa për ju kanë qenë fans të trendit logo mbi logo dhe overprintet të para disa viteve, po duket se është rikthyer fuqishëm edhe këtë vit dhe unë kam zgjedhur që një ditë të javës time t'ia dedikoj këtij trendi sepse na do të gjithëve që një ditë të ndihemi pak sa më shumë ekstra.
Për ju që nuk doni të guxoni shumë tek pjesa e logos, unë do t'ju sugjeroja edhe një palë loafers të po të njëjtit brand të Gucci-t, që mund t'i shkoni shumë mirë këtij kombinimi dhe janë super komode. Jeni gati për të premten? Dhe mund të them që prentja është dita ime preferuar sepse përveç se kam bërë të gjithë punën e javës, mezi pres që të dalë nga puna dhe të pi një long drink në shoqërinë e miqeshave të mia dhe zgjedh të vesh veshin që është më komode, të jetë e ngrohtë dhe për më tepër të jetë elegante dhe ideale për të dalë në mbrëmje. Do shta kjo triko mund të duket një triko e thjesht, por nëse e vishni me aksesorët e dukur, atër vlerësisht mund të shëndëroni në një veshje mbrëmje. Unë kam kombinuar me një palë geta në logon e Gucci dhe një palë këpuc medium heel të brandit të Balenciagës. Dhe për ta thyer pak sa, sepse mua nuk më pëlqejnë gjërat shumë monotone, e kam kombinuar me një çantë Dolces në ngjyrë turkeze që i jep atë shkëlqimin e dukur. Ndërsa për të shtrungën dhe të djelën, kam rezervuar dy kombinime të tjera që do t'i shihni tani. Sot është shtunë. Për qënë e sinqertë, unë kur vjen fjalla për të dalë fundjavave, nuk i kam shumë qef takat, sepse duaj që ta shijoj gjithë natën dhe t'jem sa më rehat. Kështu që sot kam zjedhur një palë statement boots, i shuaj unë, janë qizme, që janë një investim në garderob, sepse janë pa logo, që thot janë timeless dhe janë mod pa kohë, nuk dalin kur nga moda dhe ju mund t'i kombinoni me çdo lloj gjëje. Dhe duke qenë se ndonjëherë ne femrat nuk kemi asnjëherë asgjë për të veshur, kjo duket si ato veshjet që ju ja keni marrë të dashurit tuaj nga garderoba dhe e keni sjell në stilin tuaj. Kjo është një këmishë e koleksionit meshkujve të Valentinos që unë e kam sjell në një variant pak më femëror. Me geta Gucci, kam balet Alexander McQueen dhe një çantë tjetër Valentino, që mendoj që është nga ato investimet e mira që mund të bëni, sepse mund ta mbani si çantë në këtë variant, marsup, mund ta mbani në çantë variantin e ripit, ose një çantë normale, që luan edhe rolin e aksesorit. Ah, se arrova. Dhe për ju që ndonjëherë doni të guxoni dhe ju pëlqen sadopak stili ekstravagant, unë mendoj që një peliçe e tillë do ta luante shumë mirë këtë rol, sepse lehtësisht një veshje të thjeshtë i shton atë elegancën dhe atë feminilitetin që i duhet. Mendoj që është një peliçe që çdo femër do të ta kishte në garderob. E diela edhe për mua është ditë pushimi dhe unë përpiqem që të shpenzoj sa të mundem pak kohë me familjen, ndoshta jashtë Tiranës kur është koha e mirë, një drekë në buzët e detit ose pse jo ndoshta edhe një vizitë në kinema. Ky është luku që unë kam zgjedhur për këtë fundjavë, një kostum tutash që na jep atë komoditetin që neve duam, me çantën e shpinës që këtu mund të fusim të gjitha gjërat që na duhen, edhe syzet që janë aksesori pa cilin unë nuk dal nga shtëpia, dhe jam gati për fundjavën time. Ju uroj një fundjavë të mbarë edhe juve dhe Jonidës suksese me sezonin e ri dhe pse jo, do të shihemi në puntatat e tjera.